i klubit Kosova, vendi i parë. Ja dorëzon zoti Genci Gjylqeni. Vjen festimi. Ju lutem me ciklistët bëhet dhe foto e rastit. Genci, edhe foton e rastit, Genci. Theu me fytyrë nga brava. Tani do të kemi kategorinë kadet. Faleminderit Djema, faleminderit paneli dit. Muhamet Mehmeti, klubi Kavaja. Sigurisht Kavaja që do t'ja dorëzoj Genci Gjylqeni. Është diploma dhe medalja e vendit të tretë për djalin e trajnerit Bledush Lemeti, Muhamet Lemeti. Një duar të akitje ju lutem, se i përket klubit organizator, Bestës e Kavajës. Vendi i dytë, Nedion Demiri, ja dorëzon zoti Anxhaku, klubit Skënderbeu, po ja dorëzon Nardi. Dhe lutem afroni dhe kupat. Vendi i parë, klubi Kosova, ciklisti Dion Bituqi, ja dorëzon presidenti Anxhaku, zoti Skënder Anxhaku. Sillni dhe kupat. Afroni. Foton presidente dhe foton. Foton, Genci afroni. Edhe i Korçës afron. Jenë edhe personalitetet. Bravo! Tani është dhënia e kupave, çunat që morën çmimet, çdo largoheni sepse do vinë kupa. Për femran fillim, klubi Teuta në Mosgabër. Atëre, vendi i tretë, Kriset de Sota Vllaznia për kategorinë elit, ja dorëzon zoti Genci. Diplomën dhe medaljen. Vjen Vllaznia, po. Vendi i tretë, këtu. E ke afër Genci? Tamam. Edhe Shkodra ka një traditë mrekullueshme në ciklizëm. Madje trajneri është nga Tafilët. Vendi i dytë, Blerton Nuha, i klubit Kosova, ja dorëzon zoti presidenti Kosovës, atëherë zoti Anxhaku. Vjen vendi i dytë, ju lutem, më shpejt. Dhe vendi i parë për të përhershmin, për më të mirin e ciklizmit shqiptar, i përket klubit Tirana, është Beliaj. Ja dorëzon zoti Anxhaku. Genci, mund ta mbani në të dy anët kupën, se ka dy vesh për fatin e mirë, dhe fotoja me vendin e parë dhe me lidhjen me dy vendet, dy tre. Foto Genci. Edhe foto. Futeni në mes ciklistin. Bravo. Atëherë, më lejoni që në emër të Bashkisë Kavaj, në emër të komunitetit të madh sportdashës të Kavajës, ju uroj ciklistëve fitues, ciklistëve pjesëmarrës, sa më shumë sukses.